Më shumë para, unë thash edhe një herë, duhet ta përsëris se ka mund të dalin ato më shumë para. Është ajo që u tha pak përpara nga kolegët që nuk është një peshë e madhe në buxhetin e shtetit, për mendimin tim mund të ishte marr duke munduar që të kalohet kriza. Ne kemi rreth 3 vite që ankohemi për rritje të jashtëzakonshme të çmimeve dhe siç e thash, edhe rënit konsumet edhe rënit fuqisë vlerëse. Dhe një krizë ekonomike e cila nuk është vetëm Shqipëri, por Shqipëri po trajtohet në mënyrë në gabuar. Kështu që unë mendoj që duke qënë se nuk ka një impakt në bugjetin e shtetit, duke qënë se këto hyrje në bugjetin e shtetit, ne mund t'i kishim marë edhe nga burimet të tjera, si që e thamë për të mosa përsëritur, edhe për shkakt edhe nga shkeljet, edhe nga skemat e pastrimit parave e tjere tjere, unë mendoj se është një ngarkesë e tepërt që u bëhet jo vetëm profesioneve të lira, po ju bëhet qytetarëve në fund të ditës, se të gjitha këto politika bien në kurrizë të qytetarëve të cilët për çdo shërbim do paguajnë. Zoti Asko, do ket kushtet impakti, do ket rritje çmime. Ja pyesim zotin Asko, do rritën çmimet? Ka çmimi, ku do të ngarkohet aty? Po i them Nikolerës, një nga shërbimet ju vendosen, atë janë shërbimet për shërbimin arsimor dhe parashkollor. Do me thëmë për kopshe dhe shkollat që më tjenë biznesi vogël, pikërish, qmimet e kopsheve private që kanë tjenë biznesi vogël, do paguajnë taks. Ajo taks ku do reflektohet? Te qmimi fëmive. Pra do rritën qmimet? Se, mund të reflektohet në një paksim do me thëmë të vogël të vitimi kjo. Ku e ke park të gjithë? Konkurencave do të regulohet. Ose gjithë mund të mbrilë një qmimi. Gjithë mund të një rakë në klientë. Para 2 vitesh na u ngrit çmimi i karburantit, edhe pam që bashkë me çmimin e karburantit u ngritën edhe çmimet e shërbimeve, sikur kishte ndonjë lidhje drejt për drejt. Kështu që të thuash që do rriten çmimet është një optimizëm i tepruar për mendimin tim, ose të mos njohësh realitetin, sepse realisht, duke qenë se ka skema abuzive, ashtu siç ka evazion fiskal, ashtu ka edhe rritje në çmimeve, sepse ekonomia shqiptare në këtë mënyrë funksionon. Qartë, Dilaveri, do rriten? Në gjykimin tim më shumë stimulohet evazioni, se sa rritja e çmimeve. Si do bëhet evazioni? E pa kopshti që morëm si shembull dhe që... Janë ata që janë hapur padrejtësisht. Ata po, ata për mua bëjnë mirë që mbyllen, sepse janë hapur për të përfituar nga hapësirat ligjore që ishin. Ndërkohë që në gjykimin tim, pra, po të referohemi rastit të kopshtit, nuk do të rrisi çmimet sepse nuk e lë kopshti për ballë dhe familjarët mund të heqin fëmijën fare, atëherë e mbyll niptin fare dhe rrit evazioni fiskal. Dhe është prap zgjidhje shqiptare që ne kemi parë dhe do vazhdojmë ta shohim. Elton Haxhi, do rriten çmimet? Jo, çmimet nuk besoj se do rriten. Ekonomia e tregut funksionon në mënyrë të tillë që stabilizator automatik. Nëse një biznes i vogël rrit çmime, do e konkuroj biznesin i madh pastaj. Kështu që nuk është se do ketë ndonjë ndikim në çmime. Është e thashë që në fillim, është një çështje parimore. Pra pse ca tatohen dhe ca nuk tatohen, por në terma konkret nuk është në gjykimin tim një gjë kaq shqetësuese për një sistem tatimor apo për një politik fiskale, sepse normalisht gjithë se cili duhet paguaj. Dakor, për sistemin ndoshta jo, po për aktorët që e paguajnë po.